Pra, i treti ishte Abdullah bin Hudhafe es-Sehmiu. Dhe duran edhe këtu pak, edhe këtu ka një bisedë pak më gjatë. Këtë e dërgoj të Kisraja. Kisra, si duket, është epitet lagap i mbretërve të Persis. Pra, ka pas plot Kisra. Po, epiteti kryetarit ka qenë dhe më thënë Kisra. Ja dërgon në përmjet përfaqësuesit të vetë të cilin e ka pasur në Jemen. Jemenin kufi me Saudin, e dini. Malet ka qenë që t'ja dërgoje përfaqësuesit të këtij Kisras dhe përfaqësuesi ja dërgon, ja përsjell Kisras. Pra ja dërgon Badhanit, një personit, një përfaqësues që e ka pas ki Badhan. Emrin e ka pas ashtu. Badhani normal ja dërgon Kisras. Kisraja shumë keq ka reagu. Kur e merr e lexon edhe e shkoqen, e grisen letrën apo mesazhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur ka dëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për veprimin e tij, ka thonë: "Mazzakallahu mulkahu." Allahu ja rënoft apo ja shkatroft pushtetin atij. Edhe pushteti i tij shumë shpejt është rënë. Ki është edhe është mbyt bile, por edhe pushteti apo shteti i tyne ka ranë duart e muslimonve shumë shpejt, në kohën Hazrat Umerit. Ka pas lufta me Persinë, e dini. Këtu ka ndodhë diçka shumë më rëndësi që është ta përmendim. Thotë, Kisraja kur e lexon dhe e grisën mesazhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i dërgon letër Badhanit, atij personit i cili ja ka dërguar, nëpërmjet të cilit ka arritur letra. I dërgon letër Badhanit dhe i thot: "Shiqo, çat person që ka guxuar mu të më dërgojë letër, atë ma sjellish para këmbëve të mia." I thot, para këmbëve, du të bëjt terbije, aj, halli i ti, të merë një guzim të tilë, se këto kanë qenë perandori, superfuqi kanë qenë. Shifni, personi i cili nuk mund të të ecë, edhe rrugëve të Mekës lirshëm, ka marrë guximin që tani pas disa viteve edhe kryetarëve të botës u dërgojnë letër, mesazhe. Kjo, me çka bëhet normal me ndihmën e Allahut, Gjeneshanu, dhe me palodhshmërinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe me vendosshmërinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo të thotë për nga meri, e bolë më unë, se li durek gjithë të pu, fyërje, sharje, gjuaj që me gurë, se li durek, si që themi ne, për shemë. Ne për amendo, as kush nuk në gjunë, as kush nuk në lëndon, po vetëm pse me ndë një fjallë nëse ofendohëna, edhe prekena. Prekena më njerë, dhe lëmë. Jo, be më unës, shkoj t'i thamë, ta thëjri atë më. A më ka thonë një fjallë keqe për shemë. Jo, be, asë një herë më. Qa t'ka thonë? Shqo për shemë, punën tonë dhe t'ka thonë, shemë. A për e meni sallallahu alaihi wasallam, e kanë pështin,
Para më ndoni. Kështu më kanë pështin. Ju ndoshta u kujtohen. I kena tregu të gjitha. E kanë ofendu. E kanë gjujt. Jo vetëm me fjalë, por edhe kanë përdorë fizikën. Fizikisht e kanë sulmu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në rregull. Thot, të ma sjellë shtu te këmbët e mia. Edhe Badhani i dërgon disa ushtar, një dy ushtar i dërgon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur arrin këto te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe i thon, na ka dërgu Badhani e dish kush është. Përfaqësuesi i Kisras. Që ti duhet të dalësh para kryetarit ton të maf. Të bën shterbije. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thot, a bën nesër? Dhe do t'u tregoj nesër. Shifni, këtu del shumë gjëra dalë. Rasti ka qenë, edhe momenti më i volitshëm ndoshta, për shembull për mendjen tonë, është dash për shembull larg asaj, ne nuk po flasëm për mesazhet që dalën, që në atë moment Allahu xhaleshanu atë që nesër do t'ja tregon Allahu, t'ja tregoj për shembull në atë moment. Por caktimi Allahu xhaleshanu ka qenë ashtu. Që del në shesh pejgamberia e Muhammedit a.s. Se ai nuk din nga mendje e ti. Po ka nevoj që të pret që të vje shpallje. Si din vet aja të pun. Nuk i mendon vet. U thot e janë i nesër. Edhe do të tregoj. Këto vin. Kur vin nesër, thot shë gjo. Ju keni artë të mirë një por a i ka vdekë. Është i mbitur dhe atë është i mbitur mbrëm pasi që ka hy nata 6 orë, pasi që ka bon nata 6 orë, atëherë thot është i mbitur. Ka disa transmetime thot e ka mbitur kush djali i ti Shirevejhi. Pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po va tregon edhe kohën kur e kanë mbyt. Edhe kohën. Edhe ato një konsultim e bëjnë, thonë, pa e mama i shkojmë të Badhani, i tregojmë se çka ka thonë, edhe pas të çka do të më thotë ashtu, a i do të veprojmë ashtu në e. Shkojnë këthehen. Kur këthehen, Badhani tash, ende nuk ka lajmë, a përfaqësues i ti është. A Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka lajmë. Se mbron edhe me orë caktume. Pret, thot po mirë, thot do të pres ma mirë. Kur i vjen lajmi, mbas disa ditve, javëve, 10 ditë, 15 ditë, Allah e di se ka shku. Edhe një letër, thot letra të dërgohet nga Shirevejhi, djali i Kisras. Shiqo, tash më jenë në komandën time, por po të tregoj edhe diçka tjetër. Të tregoj se baba im që të ka urdhru për një pun, që të shkosh në Arabi dhe të sjellish një person, Muhammed, që quhet, atë pun lije. Do më thënë, nuk obligohesh me një punë të tillë. Dije se une babajnë ti me kumë bitë. Edhe ja të regonë kohën, kuptohet. Ki, kur i kuptohen, kur i merë këto, edhe i lezonë, më njerë e pranon islamin dhe ata vendasat aty, e pranon islamin. Dhe kështu, dhe përton islamin në advent apo një menë.